Mirë dita. Mirë dita. Urdhëni. A o fiza këto? Fiza e sa dhe ka ditë, po s'ka lidhje. Nëse keni mi shkurtu flok të dhoni moj pak atë kërkët e kam metoda. Po valla grem dhe isha në bo. Grem? Po. Ja la grem sot. Për grem nuk jam specialist. Për grem hajde nesër, fiza nesër. Na fali. Po që se po vaki me shkimi i shkërtuar? Jo, la grem dhe isha në bo, në regull, vi ku të shfiza. Hani, ditën e mirë, nëse i shkom i mi pas prej flok, po nëse. Po të gjeni mirë? Mirë. Ha, qka ki, po ti, ko gjaj qef, ko ke? Po, do të qime sa dhe ka pak me mirë. Qime, ti hekjën e qime, që fjo, po shije qime të gafë. Shumë mirë, po, unë e bëllim dash me ditë për qime, jam shumë specialist se i nuk i me rojnë. Nuk i lo ato përkosisht. Mo, që të pak. Kush ka si më është për pora, alimenti, pas ka në qime të gafë. Se qime duhet eliminohet. Shumë bukur. I fillu edhe me qimet, Shka një aftë një qimë. Se këto shihen dritë. Kao të pas ka të I ka njerë ka nevojë edhe me... Bravo, mirë. Qashtu. Bravo. Po më duke që mirë është, mirë është, nuk ka nevojë. Po kërë një një, në shnef, kur më qime s'kimi po me syshë. Sot kemë bësh? Bërë s'ki kur gjë. Sët është ditë e nafakalive. Te nëndë dhe në rani më daj që vjen ka nafak. është gratis, që ato stilin e kom. Faleminderit. Hajde, mirë bakëm, tong. Qimet nga të që të pëllë. Të kontën e farë duki. Hajde, si e, a ke mujt? E mirë. Qysh po të me të qërë? Pa kështu si 4 orë, stilin e rumbullat, apo qëfar stili po të? Qysh dush veç me 10 gradë. Me 10 gradë? Bash! Specia ke orë bashkë ku do të. Urdhëni. Me 10 gradë. Qka s'kem këtu? Te kote. Mojë këto. Jashtë? Qka s'kem këtu? Kanë me desh, gratë që i ki mu qëti. Fëmizat më. Okej? Në shpore dhe një farë loj artikulimi i flokut, sepse e ki pa artikulum. Ashtë, mirë. E tash je faza e degenerimit dhe uzurpatimit të flokut dhe rrënjës e ti. Ashtë, që kjo pjesë është ku grotë ka me desh. Ashtë. E pas ke rrënjën pak që e kështë. Qëtu, rëpe. Në qitë pjesë ka me dosh gratë që i kime qenë fantastik. Sukur se thash pak ma për para, kanë mu letit gratë, kanë me dosh. Mirë, okej. Tash ishi që, a është mirë? Po, mirë, qëllaj, po, okej. Mirë, o mund shme shkue, kur në, shumë mirë. Më faqë shoko përverë, së do të paguë? Me pagu s'ka nevoj, sot jena pak e di, pin 9-11 kush vjen, nuk ka nevoj. Hajtë ditën e mirë. Ditën e mirë. Mirë dita. Ku e djeri mirë? A je mirë? Je pak su kombinim, kullero, hakero, po. Pse miva që je pak style. Tash, ti frej pak fjes. Style? Më fare, style që është se... Stil. Stil. E për e që, po jem general pak e kohës amortizimit të zhvillimit të... Prodhimit në Himalaj. E mirë. Qëfar stili të? Paj 10% milen qik nej, 10%. 20 këtu, e 40 kënej. 20-30-40. E mirë, po, si jo. Që më njëherë që na e keme pas tërtim në nivelin e duhur, përndë duhur pak të një farlaj shkryllje dhe shkumbje.
3-4. Që kjo është të pastimi. Për me ne kjo E mirë. ku ditë që je stil. E tash, për me bë kokën e fiksume për nësë me hodër të premja dhe me matina e gërshon syja në vesh, shiqëni. Kjo lloj gome tash është zbulu e re, mirë po kjo ka një metodë të ngjitjes shumë interesante, dush të përgatitur se mënyra e ngjitjes është shumë enigmatike. 3-4. Pak i marrë në plestres, po sali. 3%, a? Apo, rove, 10, një poshtë. 10%. 10%. E mirë, sa e mirë 8%? 14 nalt. A, 14. A, 14 po në ti. 14 që du në bosh parasysh sepse o shumit e 14. 14%. Më duke se po 40, 50, 65, 70, më falje tjera përsinje ka unë Ti e berber të gjej, unë mi gjatë ka me gjithë po, në nësoj me të një plasë me 20%. Ato këtu nuk ka vend ku më të duhet të sen. Era për punë jo, si qo, mirë është. Dhe më thonë, me tu, si mas venimi tem, duket, a për përcen? Duket që? Bukur po duket. Okej. Pra, si mas vje, mas kjo të mirë, kati. Sa mirë mi prejti, garant shtrajtët me po, sa duhet me po më të ashtu? Jo shtrajt, po heq, nuk kimi pagu heq. Ata që jenë hipi në dhe një kanë farë, heq pa pare. Për një me ha? Po për një me. Që më pështu e... E këma të Okej? Po. Cool man, me të të kullere një kështu duk një paksiane, po jeni shumë të mirë. Shumë të mirë. Pa pore, ish! Iqë, pa pore, unë në. Faleminderit. Hajde mirë pa. Vitën e mirë. Hajde cool man. Qume do kishtë O, kullero haker, qa erdhe? Po erdha mi pru do është atë më shqith, ma si pa pare. Që ki përumër me gjithë ta? Haj? Ma si pa pare thash më shqith. Po, pa pore, fakt, e vërtet jo pa pore, po, ka kaluet, për mas ti në dhe të s'komon, nuk vlena e farë terminje. Hajde, ikni. Valloj, s'largohëm britë pa na shqith. S'largohi për ju qith? Jo, mos e largoni, mire kiti, mi ju qith, po bile edhe kom ju ruhe, hajde. Qysh jem, mërë, kom ju qith. Qpuf! Që ke pjetin ka hokesh, kun dhe s'julen? Qa! Ure, dhe mu mini pak për nesë. Po, bro, je kësajle? Bërën, po, bratim, hërë Hërë bazën, a jesh? Në, a që shjeti, a jetë? Bërën, hunqë qëtë. Merhaba. Merhaba, po, bratim, jemi, jaroni jem se më pas ka marrë mollë me të po. Qushie. Mirë. Bërën, po, bratim, një letër. A, ja, faliminir, shumë. Se, bre? Nuk moj asit maqinës me symi po se le mu mi pi. Une kom qef që si duhon kaçak që i pështjelum. Më thonë drejt edhe që tyne që i pi pështjeli du mi orë të funit e une. Pse? Pse që po të kalëzaj. Më tha një, i thash edhe një unë, i tha nuk i ki pun të mirë. E do me dve tyje, a o mirë kjo pun, a keq. Pse? Nuk pa kam pështy mo mirë. Oj, nuse. Nusjo! Ojo, Bob! O, bire me një kove që ti po bratimit se mua të shumë ka ardhë e më ka morë molli për tonë. Apo dojnë edhe ti kofe? Jo, bobës, jo. Hajde, nuse, hajde. Fali po bratimit, nuse. Faleminderit. Qëshje po bratini babës? Valoj qebre, mirë. Ajni mirë këtë. Na mimi, qësh jeni? Në shpia? Mirë mi, këtë, në mrat. Jo, qësh jeni? Mirë, mirë. Ajni mirë.
Nusja? Po bro, që tash më do të me shkue, izën. Ja, dy net i bone. Valloj, e nëresh me tretën edhe ki me nejt ke mu kënjoq. Po bro, e di po nuk bon, i kum bon do vjet, edhe atje 20 e di shka pa bonhët, se une si nuk po jem të shpia, lëm pa bonhët atje. Tjetra, i kum bon do vjetë, po më që shpijitin e sene më zvet tani ju bëj kohre dhe juve. Po shkaj. Kush be? Po i valloj, s'tje që edhe sonte, pa ne den sa ba e mu kënjoq, kur s'ki me shku? Kisha net edhe natën e ti, po bro. Dhe që valloj, drejt më të thonen, dohan s'ka mo. Haja për dohan ata, po im qonën për dohan për bratim. Bire ko. Nusjo, po i nuse, hajde merë edhe mushe dohan që të kuti. Ama bab. Po, bab. Që për dohan më stanin ty. Po, bro, a pesat nusën, ta shë kena morë. Ha? A tu do keq? A bre po bra, nusja e madhe, mire, qëre atki, po qa për të vinë bre, grushtin e vogël, që, si të sabis, që, spërt,